Nai Barcelet, și keni punë me Barceleta? Me Vica. Mi ndëgju shumë, mi ndëgjoj bukur. Mi ndëgjoj bukur, po. Qaç di me kesh. Po qaç e kalzoj fundin në fillim, ma mirë nuk i kalzoj. Ami nguj nga edhe ju keshi. I kisha tregu një, po është pak. I thjeshta? Me hi lakna. Me hi lakna, është late night show. Po. Edhe unë kum kërku falje 2 vjet, kështu që kum kërku falje edhe për ty heq më stanin. Okej, edhe unë kërkoj falje plus fërkoj kolje. Plus të shtatës. Okej. Është një farë tipi i pasën, zotni, shkon edhe me një restoran kështu ku edhe aty janë, domethënë këtu, kështu pak klientela ma e zgjedhën. Edhe porosit një kështu porcion makarona, edhe ja bin, do më thonë, makaronat, edhe tu e hongër makaronat, i qëllën i kime. Edhe kjo e qartët krejt, do më thonë, qatë shumë qartët që, do më thonë, s'mon kërkosh me qëcu. Vjen kamarjeri, thot, që ta këthejna pijatën, veç më se bët madhe se klientela, jo me qëfar të jesë dume një për atë farë puna, blit. Vjen menagjeri, njej, që ashtu edhe ajë, veç bërtet, bërtet. Thot, o, s'dume një, jesë, edhe thirin pronarin, e thujnë pronarit, shtu njani, po bën problem. Po, punën mëtë. Po, adin, ka qëllu një kime rastësht në makarona, po t'lutna, s'po dina që a mi bo, adin. Okej. Ti ke qëllu një kime e jo t'ja si shvejtë, se makaron këtë rëmullak. Normal. Në qëllu e pak ma e zgatër, si. Ide. Po, edhe ndërko vjen aj pronari, thët, lema një mundor, vjen me një femën të bukur. E, thët, zot një, thët, e këna kuptu problemin, mere që të femënën, shkon alë në dhomë, kryj punë, mëse bëtë madhe, edhe të kompenzojnë apëden. Edhe kë, dyqyshja shnoshin kryj, shkon atje në altë, nese, tu e kryj punën ajete, këta ta shkurjoz me ditë, qa o ka bënë. Edhe këshyrim për një bire, më falë një shprej aj, hunë e buze, krejt të veni. Bashën kime, apëden. Fere shpisë. Allah! Edhe ja bojnë, qërë e betë, që ku e monë krytët njëve për një kime, për një kime doshtë. E kanë amytë, apëden, tha e vetë aty, apëden, ne, se nuk e zxasin dele, e thëtë, që shkallove, thëtë, mirë shumë, thëtë, adem fantazi, thëtë, mirë bethët na të pomë aty, apëden, të i kështë pasë ftyrën krejtë aty të veni, e ke kanë asfjetë metë, njëve adem për një kime, thëtë, qërë, kur të hanë makarona, hanë makarona. Kur të hanë, hanë. Tha shqyqyrë që se ka që zodi, tha me qëllu, tha naj makaron, atë mrena, tha se në shumë një krej. Ku është që kërës të rambre? Një perik në supë. Unë e në gjepë po kime, që zhja qitë supës.